ruashe kus. Po ju përshëndes sot nga veterniku i Prishtinës. Si që kam informuar edhe më parë, tek rruga në Kibe Kelmendi po vazhdojnë punimet, për momentin jenë në këtë fazë. Nëse kujtoni një videon e pare ku e kam realizuar, ju kam të regu shpimin e pilotave. Tani pilotat gjithë kanë marru, madje edhe vetë muri mbrojtës. Nësë ju shikoni është një mur rrëth 3 metra në këtë pjesën ku mund të rëshkisht të dheu. Tani ka një mur mbrojtës. Dhe në këtë pjesën këtu 2 metra e gjysëm është hekur dheu dhe është mbushur me material të fort. Edhe po vazhdon të mbushur deri sa të realizohet asfaltimi. Në kjo pamje e bukur e Prishtinës, po ju përshëndes, edhe pak vite kjo pjesë nuk do t'jetë livat, kjo do t'jetë ndërtim i lartë, shikojë një bajë. Aty është gjykata kryesore. Aty është lagjet e tëra të cilat po vazhdojnë të ndërtohen. Edhe ajo largë që shikoni atje, janë ndërtesat e vjetra të Prishtinës të para luftës. Gjithë kjo që ju shiko syri, janë gjithat e pas luftës. Kush e di edhe 20 vite, ku do t'jetë Prishtina? Ju përshëndes, kaloni bukur. Ciao, ciao.